Shkoda Lëndyshe, udha e mbar se erdh pranvera. Shkoda Lëndyshe, tuj fluturue, prej misirit mdhena tjera. Fusha e male, tuj kërkue, në Shqipni shko, pra fluturim, shkon Shkodër në qytetin tim. Janë këto vargje të poezisë së Filip Shirokës, të shkëputura nga njëra prej poezive më të njohura të tij, Shkoda Lëndyshe. Ky poet i madh shqiptar lindi në vitin 1859 në Shkodër. Vepra e poetit Filip Shiroka i kushtoi atë dhe dashurisë, krenarisë kombëtare për të kaluarën dhe shpirtin liridashës të shqiptarëve. Filip Shiroka vdes në vitin 1935 në Beirut, Liban, ku kishte kaluar një periudhë të jetës së tij, eshtrat e të cilit u sollën në vend lindje vetëm pas 25 vjetësh nga vdekja e tij. Por shtëpia e tij, në të cilin edhe është lindur dhe rritur, vazhdon të jetë në të njëjtin vend e në të njëjtën gjendje si dikur. Është ky kopshti në të cilin dikur ky poet thurte vargje të ndryshme. Gjendemi në qytetin e Shkodrës e më konkretisht në shtëpinë e poetit të madh Filip Shiroka. Kjo një shtëpi e vjetër prej 313 vitesh. Ka shumë shtëpi të tilla të cilat nuk kanë pasur fatin e mirë dhe janë lanë pas dore, nuk është marrë askush me to. Mirë po, shtëpia e Filipit nuk e kishte atë fat të zymt. Kishte një fat të mirë që dikush të merre me të. Dhe në ditët e sotme, kjo shtëpi shërben si restoran e hotel me emër të quajtur Tradita. Dikur ky objekt ishte shtëpia ku jetonin vëllezërit Shiroka, e ndërtuar në vitin 1694, ndërsa në vitin 2004 është rikonstruktuar nga Gjoni, pra pronari i tanishëm i saj. Të gjitha këto i takojnë shekullit të kaluar. Në këtë vend, po ashtu gjeni mbi 100 veshje të hershme tradicionale nga treva të ndryshme të vendit tonë e fotografi të marubit. Pamjet e dhomës që sapo i pat janë pamjet nga dhoma e poetit të madh shkodran dhe ririndas Filip Shirokës. Dhe çdo gjë që pat në atë dhomë është 95% e ruajtur origjinale që nga ajo kohë. Ndërsa kjo është dhoma ku pihet kafja, si dhe ku vizitorët kënaqen me këngë shkodrane çdo fundjavë.
Çdo gjë e përgatitur në këtë vend është tradicionale dhe tipike shqiptare. Madje edhe shërbimi në këtë vend bëhet me enë autentike. Vend gjithashtu ka muzeun e tij, i cili është i mbushur përplot me elemente etnografike. Së fundi, këti restoranti është bashkangjitur edhe pjesa e hotelit, e cila posedon 12 dhoma gjumi, ku pushuesit, përveç që mund të kënaqen me ushqimin këtu, ata mund edhe të pushojnë. Këtu gjeni dhoma të zakonshme teke, por edhe dhoma dykatshe, e cila plotëson numrin për 5 deri në 6 pushues. Gjithsesi jemi në njërën prej salave ku ekspozohen gjëra të ndryshme etnografike, histori dhe shumë tesha kombëtare tona të lashta. Pra këtu me mua pranë janë çift të Gila, Gjoni dhe Raimonda. Mirëse keni ardhur. Mirëse u gjetëm, faleminderit. A më tregoni më sakt pak për shtëpinë e Filipit, që tani tashmë është vetëm restoran dhe hotel dhe ju jeni pronarë të kësaj. Si keni ardhur deri këtu dhe me idenë që ta bëni restoranin? Ideja është që tu i pas parasysh që ndodhena në Shkodër, një qytet që është mjaft i pasur në arkitekturë, në etnografi, në fotografi, ishte shumë e thjeshtë, pra kërkohesh vetëm një ide për ta stilizuar një shtëpi si Filip Shiroks, që i daton 313 vjet përpara dhe është një prej patriotëve të mëdhenj shqiptar, i cili ka dhe një vlerë të jashtëzakonshme të madhe në shpallën e pamërsisë, pamërsisht sa ai largohet nga Shqipëria. Të bëhet më mirë me thënë nga otomanët në 1906. Fati që shtëpia ndodhet në dorën tonë, edhe një fat joni që kjo shtëpi kishte disa vlera arkitektonike, mandej shtëpia stilizohet dhe pasurohet shumë më tepër në etnografi, në kostumografi, në arkitekturë, gjithmonë duke ruajtur ato bazat e saj kryesore. Kështu që një kombinim mjaft i mirë i këtyre elementave mani zbashkut edhe me gastronomin, pra që restorantin. Sa vjen e bat, një ambient shumë i dashur për gjithë shqiptarët dhe ma mirë me thanë edhe një ambasad për Shqipërinë, për gjithë ata që i kalojnë dhe qoftë një mjezdi, qoftë një darkë, ose qoftë edhe ma shumë. A më në të rëgoni se prej nga i keni mbjen gjithë të gjana, pa më shumë gjana të vjetra që kishën këto, të shta që e datojnë 500 vitet vjeta, Trebuie să ne furnizăm, i va duce, i va da cu familie și eu,
po të rikthejnë edhe njërët e fjala skuter që do të thot një qosh e artë, do të thot që këj qytet ishte mjafti pasur, kështu që në është të duesh pak kujdes, me të vërtet që na e na kujtu pak vonë, sëse pasurit matë majtë të qytetit mas viteve 90 u largur nga Shkodra, drejtim Greqisë dhe Italisë, por që kishin me prap pjesë, kupto që pjesa malësisë ishte shumë ma e pasur, kryesisht 99% të objekteve janë ble, po ka dhe projektin e Shkodranëve që qoftë dhe pjesë në është ta krejt vokla nga ka ndurru që është edhe një mirë njohje për ne dhe për ata që e kanë bak të gjestë. Po pa më herë dhe dhoma në e Filip Qirokës, ku 95% të dhoma është originale që nga jo kokur ka takua dhe ati i dhoma. Si keni arrit të arruan e dhoma në, po si ka arrit të tjerë më herët? Thash që ishte një fat që shpia ndollë në dorën tonë, dhe një prej pjesëve tjera që kishte vlerë ishte dhe dhoma e Filip Qirokës, që ma vonë ishte dhe dhoma e Sander Krajs, prap një avokat i njoftë në Shkodër, ku agja ti ishte mjaft i njoftë, ishte shokingusht i Luq Gurakuqit, kurse jati i Sander Krajs ishte mësusi i Prinz Vidit, ai që i mësoj shive në Prinz Vidit, dhe ma ne është baba jem që ka jetur në këta dhomë, që është po një pasuri tjetër, pra do to që nuk ishte vetëm Filip Qiroka dhe para arsit e ti, po ishin edhe disa tjerë që me kalimin e kodë qdo gjatë do vëhet, qdo qoshe do ketë një prej personajëve. Shqo që sa po vjen edhe pasurot edhe si dhomë. Qka vlenë të dinë që ku se më shumë rrët traditës pra kësa i shtëpje, hotelit, restoranit? Ma shumë është që duke ditë që jena nërë kombet e vjetra, dhe vim në momentet moderne me disa pasurni që ja vlenë për t'i rujtë. Mesazhi im është jo vetëm për shqiptarë, po për gjithë kombin shqiptarë, kudo që janë, gjithë ata që kanë mundësi të rujnë një diçka që nështë ta nuk ju duket e vjetër, po në të vërtetë mund të ketë shumë vlera. Dhe duke rujtur këto pasuri dhe duke i pasuruar, pëse pjesa kryesore e kësaj shtëpie është shpirti, pëse shtëpia përveç këtyre elementave që na po flasim, ka një shpirt që njerëzit e shohin e prekun, por dhe marrin edhe diçka prej saj, dhe ajo i bën ata njerëz që të rikthehen prapë. Kështu që nëse të njerëzit përveç asaj që i pasurojnë, japin dhe shpirt, pëse në qofse do mendojmë gjithmonë që një kull, ose një shtëpi e vjetër në Prizren, ose në Pej, ose në Gjakov, metet pa një zmran, asaj mungon shpirti. Dhe në këtë rast kjo është një objekt që njerëzit lëvizin, vinë, qeshin, plasin, pinë diçka, hajnë diçka, pra vazhdimisht kanë një kontakt na me ata dhe ata me ne, që do të thotë që shtëpia sa vjen e pasurohet. Po, përveç shtëpisë së Filip Qirokës që tashmë është restorant i Tradita, gjithashtu është shtuar edhe një objekt tjetër që tashmë është hotel, pra janë rreth 13 dhoma sa këtu. Më tregoni se kush e ka punuar atë objekt, sepse po sa she nuk të ngjan se është objekti i jam mundu ta bëjmë si të duket e vjetër, që të ngjajmë këtë shtëpi. Po, tu i pas parasysh se problemi kryesor është nëse njeriu fillon një biznes, është kurajo dhe dëshira për ta qurë punën deri në fund, dhe mos të devjojnë gjatë rrugës, sepse shpeshherë njerëzit mundohen për të rujt diçka, dëgjerojnë gjatë rrugës dhe në fund krejt del diçka indiane që nuk ka lidhje më me... Pra, duke pas traditën si bazë, dhe duke pasurur atë me një hotel, i cili do të ishte gjithmonë në stilin dhe në dizenjën shqiptare, pra duken shumë mirë punimet e Zadrimës, punimet e Shkodrës, disa arka dhe disa pajisje tjera që vinë nga malësia, janë shumë detaje tjera në përdyër, janë shumë qëllymat vjetra që ndoshta dikush i ka qujtë pa vlerë, po në vërtet ato kanë vlerën e vetë, qoftë nga veriu, qoftë edhe nga jugu, disa shilte që quhen nga zonat e Pelenës, që me të vërtet janë shumë interesante dhe shumë shloshë dhe për synin. Në vërtet na nuk kena prua zgjatrej aty, për thjesht kena kombinu disa elementa të arkitekturës Shkodrës dhe asaj për rreth, i kena vunë venën që i duhen dhe a i ka marrë bukurin dhe me të vërtet që është një hotel jos shumë i dashtun, kryesisht për të huajt. Shqiptarë do të kuptojnë pak ma bërën se... Po të flasim për etnografin shqiptarë, duhet shumë ko, po na do bazona vetëm në ato pjesë kryesore. Gjubleta tashma dije që është krenaria Balkanit jo vetëm e shqiptarëve, është një robë që i daton 4700 vjetë për para,
dhe është e stilizuar me jashtëzakonisht bukur, pjesa kryesore e malësisë arrin ta ruajnë më mirë se askush tjetër, arrin të ruajnë disa elementa që dhe pjesa tjetër e Evropës krenohet me të. Këtë nëse do shohim vazhdimisht me fjalë kokën e gjarprit hapun, është një prej miteve më të vjetra të ilirëve. Ilirët besonin te diellë dhe te gjarmi, pra duket krejt shumë bukur forma e kokës gjarmit dhe forma e valzimit të gjarmit tjetër. Kjo është një gjublet unike, do të them, është unike në botë. Është një punë që na kena bërë për 3 vjet me rrallë për të realizuar gjubletën e para vdekjes Skënderbeut. Gjubleta para vdekjes Skënderbeut kishte përveç ngjyrës së zezë, kishte 3 ngjyra tjera që ndante nusën nga gruan nga nusja. Dhe në momentin që nusja i vdiste i shoqi ose një prej fëmijëve, i humbiste edhe këto 3 ngjyra. Kështu që nëse do shkojmë në te pjesët e tjera që janë po aq interesante, është pjesa e patkonit kalit. Në vërtetë, ky kostum në këtë moment nuk është i kombinuar për sosun, pse se kjo do pjesa kapica si quhet, do donte një gjublet tjetër si quhet gjubleta e kuqe, gjubleta e nusrisë. Pra, më falni, në vërtet kjo nuk është gjubleta e nusrisë, por që në fondin tonë na e kena. Po kjo për mua është një gjublet prapë më interesante. Kapica mahet rreth 1 vit, nusja tregon që është nuse një vit. Mendoj që mas një vitit nusja do kishte një fëmijë dhe ajo që është e drejta e saj për ta marrë kapicën. Do të them një gjë që gjetjet më të vjetra arkeologjike në Ballkan e quajnë gjubletën 4700 vjeç siç thash përpara. Shpresojmë vazhdimisht që UNESCO-ja do të marrin mbrojtje këtë rrobë kaq interesante. Është e klasifikuar në 3 rrobat më të bukura të botës, çka do të thotë është një rrobë që rrin kam në 3 rrobat më interesante që bota ka. Kuptohet që vajzat kishin një rrobë tjetër, bardhëzi, dominon e bardha dhe nuk egzojnë të drejtën e brezit. Në momentin që vajza vën një brez, do të thotë që ajo është sapo është feju. Në momentin që vajza fejohet, pra vjen xhubleta e kuqe, manesh xhubleta me 3 vija flas gjithmonë para vdekjes Skënderbeut në këtë rast. Dhe manesh xhubleta e zezë që dominon e zeza. Pjesa malore që ka pra duka gjinin nika i mërturi, to plana, komani, sidomos xhubleta e kuqe, komani është portokalli, është jashtëzakonshme e bukur, e kanë xhubletën më të shkurt, kurse pjesët e tjera të vërmoshit që zona është më shesht, xhubleta është pak më gjatë. Arsyeja është sepse nuk e lën gjunin e femrës të lëvizin, prandaj xhubleta në këtë zonë është aty ku zona është më tepisun, është edhe më e shkurt. Sot shqiptarët në përgjithësi e njohin xhubletën, krenohen me të, e përdorin në ceremoni, kryesisht përdoret edhe sot në përdasma, përdoren na e përdorim vazhdimisht për festa të ndryshme. Edhe moda e përdora. Moda e përdor me shumë kënaqësi kur unë i vehem, sepse moda si pëlqen shumë dhe kostumi i kuq i zonës Shënmërisë, sepse vjen nga ajo zonë. Sepse është edhe ajo është një kostum mjaft i bukur, ka ngjashmëri me hasin, me pjesën e gjakovës, me kostumet e dugagjinit. Por përveç kësaj do të them që në koleksionin tonë na kena mi 120 kostume, më ne mi 3-400 pjesë tjera të veçanta, që do të thotë që nuk është vetëm xhubleta, po janë shumë. Kjo unë çfarë kam? Kostumi jot është kostumi Zadrims. Zadrima shuhet për punimin e dorës dhe është një kostum i bazuar në ngjyrat e zogjve. Është jashtëzakonshëm i bukur, është kostumi kostumin e verës, në vërtetë, sepse më ne është kostumi i verës dhe është kostumi i dimnit. Po shi, kjo është kostumi i vesë, është krejt i punum të zjatë dhe manej pjesa tjetër që njësia punohet me dorë. Zadrima është tepër e njoftë në Shqipëri për punën e veçantë që ajo banë me dorë, është për të cilësu dhe është për të... Nuk është një kostum që bazohet shumë lashësi, por në gjyrat e saj janë shumë ma gjepë, se manej është pjesa kryti që ti nuk e ke që është e punume në nash, që të shikan shkullë dhe qmimet e ty në shumë shtrenda pjesë të solive, pëse do tem që një nusë e zadrimet konsiderosh gjithmonë nga një shoqi si një princesh, dhe në qofë se do shojmë kostumin e dimnit, dhe vetë në gjyrat ku që zi prezentojnë atë një princesh për aburit, një e të gjamë po burë kishte një këmi shumë qenisun dhe kishte drejt të veshte vetëm natën e martesë. Gjoni veshja juaj? Veshja jem është kretë të thjeshtë, kjo është një trashikim një nga baba jem, kurse qysteku vjen nga një burë shumë i njoftur në Veri. Kjo është edhe simboli Zeusit,
duken shumë qartë gjithë të lisit. Fjala Zeus është, përmendimi tema është një fjalë shqipe, pse është fjala Zoti thotë, ashtu siç është edhe shumë fjalë tjera, kështu që Qysteku më nëjë vazhdojnë bashkë me sahatin që shpesher ndash në dy pjesë, një pjesë kalon të sahati dhe pjesë tjetër kalon të një pistolet sërmet, një pistolet sërmet, si shquhet. Zakonisht ne e përdorim vetëm për ditë festash, si që është edhe 28 nëndori, i cili është për tonë komën shqiptarë. Kjo është thjesht një imitim, kurse kjo është një tjetër, një armë vjetër, një prej armëve të koleksionit tonë, është kredi punume me dorë, është me të vërtet një armë që s'punon e, po që është i punume vazhdimisht me sërmë, kuptohet është një armë vjetër. Punim dorë? Po, një punim dorë, të është po. Për mua armë nuk janë shumë transishme, të thjeshtë vetëm për ceremoni ose për një fotografi. Etnografia është ajo që fletë shumë gjatë për kombin tonë, dhe unë do të them që pa frikë ne jena më të pasunit në etnografi në gjithë Europën, pëse vim në vitet moderne me një etnografi që pjesa tjetër Europës e kishte humë gradualisht, pra shka do të që etnografia në Shqipëri nuk është thjesht krenari e Shqiptarë, është krenari e Balkansve, dhe një kosisht është edhe krenari e Europës. Sot e kemi mbush 100 vite, me qka do e kështë përmbyllë, me cilën fjallë këtë material do e kështë përmbyllë saktë? Nëse do të qosha një mesazh për shqiptartë, kisha dëshirë vetëm dy gjana, dashuri për komin dhe dashuri për punen. Faleminderit. Këto janë dy gjana që na nuk i kena shumë, na mungojnë, besoj që dhe t'i fitoj me kalim një kohës. Ashtu. Hajde pra, gëzuar. Gëzuar për shumë vjetë. Gëzuar. Gëzuar dhe ju, gëzuar gjithëve që na shikoni. Gëzuar gjithëve. Gëzuar gjithëve. Shpërin bëllim e frasha, letë shumë. A tjetej në kalla mishte, rritulatu një lejde, të mbrajime farë për ishte. Përveç kremtimit të 100-vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, ne kemi edhe një arsye tjetër sepse po kremtojmë. Pra kemi përvjetorin e martesës së Shqiptit të Gjilaj, urime, pra kemi një ditë shumë të veçanë, më kanë është në qimitori për vajtë së Shqipërisë, si edhe kërëndimi i përvjetorin të vajtë të martesës. Pyrojmë edhe 100 vjetë të bashko. Zuar, të ndash. Zuar, zuar. Zuar për shumë vjetë. Zuar. Zuar dhe gjithë bashkë. Zuar ku do që jena. Të shqipuaj zgëzuar dhe të gjithë përfestojmë së bashku në këtë ditë të madhe. Gëzuar! Por nga gjitha do më shpare, dua më shumë.